Sinan dhe Selvie Kazani janë çifti i bashkëshortëve që mbrëmjen e SHN-s mbetën të lënduar pasi ashensori në pallatin e tyre ran nga kati 5 në katin 0. Brenda ashensorit ndodheshin edhe 3 persona të tjerë të së njëjtës familje që kanë marrë plagë të lehta. Të lënduarit janë jashtë rrezikut për jetën, ndërkohë që administratori i pallatit, Ferik Mbrati, është justifikuar mbi këtë ngjarje që sipas tij ka ardhur sipas të mbi ngarkesës, pasi lejohet hyrja e vetëm 2 ose 3 personave. Teksa si pas ti, ashensori nuk ishte asti kolauduar. Mbi pesa, e se pale jushme të hypin në ashensor. Nuk janë kolauduar ashensori. Për sa vite është punon? Ashensori ka 7 vjetë që punon. Kanë ndodhur këtu që nuk ka funksionuar dera ashensori. Banorët e këti palati kanë thënë për syri televizion se kjo nuk është hera e parë që kanë pasur probleme me ashensorin. Ata kanë thënë se janë taksa pagues të rregullt dhe kanë paguar për mirëmbajtjen dhe kontrolin e ashensorit. Por teknikët i kanë parë vetëm në raste bllokimesh. Nuk u vjet dorë, nuk kontrollohen. Unë që në atë kohë deri tani 2 herë i kanë përgjesh për kontrollin. 2 herë? Në sa vite i bie? Është gati 7 vjet, një herë 3 vjet e gjysë. Në një moment që kontrolli ansesorit duhet çdo 2 muaj. Taksa ti pagojnë? Po, rregullisht çdo muaj. A keni parë teknikët që vinë kontrollojnë ansesorët? Po kur ka pas defekt po, po nuk është hapur ashensori për shembull. Jo pak herë banorët pohojnë se kanë mbetur të bllokuar në ashensor dhe ju është dashur ndërhyrja e teknikëve për të zgjidhur problemin.